gjithve, si që shihni, jam me Adrielin, është mëngjes. Teknikisht po shkon ora 9, jemi zgjuar që në orën 7:02. Si isha vetën e vetë, a? Po isha vetën tënde, mami, të pëlqen? Sot jemi data 29 gusht dhe Adrieli bën 3 muaj sot. S'besohet që është rritur kaq shumë, kaq shpejt. 3 muaj. Do njerë shoh fotot kur ishte shumë i voçkël. Dhe mësa ka ndryshuar. Kisha bërë video, kisha filmuar para 2 ditësh një video për ta publikuar në YouTube dhe është hera dytë që më ndodh që kur vura videot në laptop edhe i hoqa nga kamera u prishën, nuk bënin më, se di pse u prishën, disa nga ato që kisha filmuar nuk shfaqeshin më edhe jam zhukë një e një qikës, pa prapë, s'ka gjë. Kështë të një me Adrielin. A mama, a i zeme, a i spirt. Po i dalin flokët këtu para, por nga mbrapa, anësh po i humbë. Po këtu para po i dalin. Zeme, ta mirë dita, mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjesi. Hajde, do flasësh pak. Ha, mirë mëngjes. Sa po zgjuam nga gjumi, është ora 3:30. Tonte në krah edhe të pinte dhe të flinte, por nuk flinte në qofë se unë ikja. Kështu që fjeta dhe unë me të. Gjithsesi nuk isha ndonjë gjë për sot, sepse kaloi mami në mëngjes dhe i bleu një si bluze me zinxhir. Edhe i bëra ca foto sepse ishte Disney. Nuk e di nëse keni parë kukullën Dumbo. Ishte shumë i lezetshëm, ja ku është fotoja e Adrielit të veshur me të në mëngjes. Edhe me që ti ishte këtu më bëri pak punët e shtëpisë, kështu që s'kisha ndonjë gjë për të bërë, kështu që kalova kohë me çunin tim, fjeta dhe unë, se po mos të flija, gjithsesi nuk do bëndë një. Është mirë t'i flasësh fëmis sa më shumë dhe pse është i vogël, t'i flisë një ditë për ditë dhe dje për i tregoja një prallë. Por Adrieli vendosi të më tregonte ai prallën mua. Në qoftë se kam filmimin do jua tregoj, po ishte shumë shumë lezetshëm, sepse nuk më lindte ta tregoja unë, donte të tregonte vetë. Kemi dalë që nga hera fundit që filmova, sepse çuni po grinte shumë në shtëpi. Nuk donte të pinte, ishte i pastër, nuk donte të rinte, kështu që tham ta nxjerrim jashtë sepse temperaturat kanë rënë. Që tham det më ndryshe. Po jo, njësoj është edhe këtu jashtë. Grindet sepse do gjumë dhe e di që do e zërish gjumi, po ku ti më afër shtëpisë, kështu që pasa kush kam në shtëpi do zgjat prapë dhe do fillojë prapë të grindet. Dhe unë nuk kam qabë për këtë gjë. Kam edhe një problem që kur kam lindur çunin. Në fakt, kur isha 7 zane, pija vitamina. Dhe më këshilluan ginekologja ime, më tha që këto vitamina të vazhdoj të pi edhe mbas 7 zanis, që edhe pasi kam lindur, në qoftë se do jipja qumësht. Qoftë dhe i pja qumë është gjiri. Dhe unë vendosa që ashtu dhe ushqeja qunin dhe më tha të vazhdoj ato vitamina, por unë nuk i vazhdova dhe më karon flokët. Si që shihni, këtu më karon flokët edhe nga kjo anë e njëta gjë këtu. Është saher që lajmë, saher që kre flokët, më bjen flokët pa pushim, kështu që do blej përsëri vitamina që ti pi dhe
të bëjë më shumë maska për flokët, sepse si sa keq duket. Kështu që nëse ju këshillojnë të pini vitaminat, pini. Unë bërë gabim që nuk i vazhdova dhe të hënën do shkoj të blej, se duket shumë shumë keq. Sidomos kur i kam flokët lidhur, sepse kur i kam flokët lëshuar nuk duket, por lidhur duket shumë keq. Shumë shumë keq. Gjaja parë që do bëj është kjo gjë dhe shpresoj që të shpresoj të kam flok. What? Si thuhet? 6 and a half hours later. Foli keq ti? Të shawa i qata. Pse unë zefe ti? Unë zefe shumë ti? Edhe kaq? Maroj pastaj? Kaq i the? Ha? Skema? Ua, po ti që ke i poshtër?